Dy persona humbën jetën dhe trafiku u bllokua në urën që lidh gadishullin e Krimes me Rusin ku raportuan shpërtime të forta. Zëdhënësja e Ministrisë e Jashtme Ruse Maria Zakharova deklaroi se pas këtij sulmi qëndronte Ukraina e ndihmuar sipas saj nga shërbimet britanike dhe ato amerikane të inteligjencës. Qeveria Ukrainase ka të gjithë shenjat dalluese të një grupi të organizuar kriminal ndërkombëtar. Vendimet merren nga zyrtar në Kiev dhe krer ushtarak me pjesëmarrjen direkte të agjencive të inteligjencës dhe politikanëve amerikan dhe britanik. Shërbimet Ukrainase të sigurisë lëshuan një deklaratë në lidhje me sulmin. Ata nuk e pranuan hapur përfshirjen në këtë incident, por deklarata sipas BBC-s nuk kupton rolin e Kievit. Pasi nën vizon se të gjitha detajet në lidhje me shpërthimin do të shpallen pas fitores. Është praktike e zakonshme që qeveria ukrainase të mos e pohoj publikisht përfshirjen e saj në sulme të tilla. Shkalla e dëmit nga shpërthimi mbetet e paqartë, por guvernatori Sergei Aksionov tha se priste që trafiku e kurudhor në këtë ur të rifilloj brënda disa orësh. Ura që shtrihet në ngushticën e Kerçit pësoj dëmtime edhe në muajin tetor të vitit të kaluar, kur aty shpërtheu një kamion bomb dhe u deshën disa muaj riparime përpara se të kthehej në funksionim të plot. Kjo ur shërben si rrugë kryesore transporti për trafikun rrugor dhe hekurudhor në rajon, duke luajtur një rol të rëndësishëm në operacionet ushtarake. Më herët Natalia Humenyuk, zëdhënësja e komandës ushtarake jugore të Ukrainës, që shprehur se incidenti në urën e Krimes mund të jetë potencialisht një akt i qëllimshëm provokimi i orkestruar nga Moskva.